Ky është fshati Sirakat në bashkinë Finiq, jetojnë vetëm 2 familje. Aty kanë mbetur 5 banor, majoria ndërta 34 vjeç, ndërsa të tjerët janë të moshuar. Mungesa e shërbimeve i ka detyruar njerëzit ta braktisin vendlindjen. Janë larguar te Kufirit, në Greqi, aty ku kanë gjetur kushte më të mira jetese. Më të shumë të kanë ikur në Greqi, migracioni, për një jetë më të mirë, dhe nuk janë kthyer kur. Ata që kanë mbetur përveç vetmis, përballen me shumë vështirësi, u mungojnë kushtet minimale. Në fshat nuk ofrohet shërbim shëndetësor, ndërsa rruga është e dëmtuar. Ke shoqe, ke fëmijë? Asnjë. Vetëm. Edhe vajtë vetëm jam, edhe këtu vetëm. Janë të ikur zotor në Greqi. Keni fermieri, po nuk vjen. Njërë në muaj. I braktisur nga banorët, fshati nuk i intereson mas politikës, përfaqësuesit e së cilës nuk trokasin më në dyer të kërkojnë votën. Për para vini, ha tani jo. Ska njerëz këtu. As për votën nuk ju vinë më. Jo. Mungesa investimeve dhe vëmendjes së qeverive ndër vite kanë nxitur emigrimin dhe shpopullimin e zonave rurale. Fshati Sirakat është ndër të shumtët që rrezikon të mbetet pa banor në një të ardhme pa emër e pa histori.